Mbi 1000 efektiv të gjitha strukturave të policisë do të jenë në teren të shtunën e 12 nëntorit për të monitoruar tubimin opozitar. Protesta thirrur nga Partia Demokratike dhe Partia Liris duket se kanë ngritur në këmp policinë e shtetit, e cila do të shtojë patrullimet në të gjitha akset hyrëse për në kryeqytetin shqiptar, duke nisur që në orët e para të mëngjesit. Duke patur parasysh dhe itinerarin e marshimit, trafiku do të jetë bllokuar në të gjitha akset rrugore që lidhen me qendrën dhe bulevardin dëshmore të kombit. Motivet e protestës nisin me situatën e varfërisë, rritjen e çmimeve, deri tek denoncimet e aferave korruptive të qeverisë. Në podiumin para kryeministrisë mësohet se do të ngrihen rreth 20 folës përfaqësues të shoqërisë civile, të cilët do të sjellin në vëmendje problematikat e vendit jo vetëm në Tiranë, por në të gjithë Shqipërinë. Para protestuesve mësohet se do të mbajë qendrimin e tij dhe kryetari i Partisë Lirisë Ilir Meta, e po ashtu në podium do të ngrihet edhe Sali Berisha. Megjithatë, organizatorët rithekësojnë se protesta do të japë më shumë hapësirë shoqërisë civile për të përcjellë mesazhe të qarta, edhe pse si Meta dhe Berisha do të kenë zërin e tyre politik. Madje në foltoren poshtë zyrës së kryeministrit nuk do të mungojnë as të rinjt, të cilët pritet të denoncojnë sipas tyre braktisjen dhe mungesën e mbështetjes nga qeveria, çka sipas tyre ka sjellë braktisjen masive të vendit. Organizatorët kanë përgatitur banderola dhe mesazhe konkrete të shkruara në to, ndërsa pjesëmarrja pritet të jetë si nga protestues nga Tirana ashtu dhe nga rrethet. Ndërkohë ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë ka këshilluar qytetarët amerikan që të shmangin protestën që pritet të mbahet në bulevardin dëshmore të kombit përballë kryeministrisë. Gjithashtu ambasada ka ofruar dhe kontaktet e ndihmës të cilave mund t'u drejtohen qytetarët amerikanë.